Kjo është kalaja e Tetovës. Nga pamje të se kjo trashëgimi kulturore është lënë pasdore nga autoritetet dhe se me vite askush nuk kujdeset për të. Historian i artit Behuxhedin Shehapi thot se kjo kala ka filluar të ndërtohet nga babai Abdurrahman Pashës dhe së ndërtimi më intensiv ka filluar në vitin 1821. Ato në shekullin 19 përkatësisht në vitin 1821 Abdulrahman Pasha i cili ka qenë pasha i Tetovës, Mutesarri ose guvernatori i Tetovës, i biri i Recep Pashës, fillon ta ndërton ose fillon vazhdon ndërtimin e ka las, të cilën e ka filluar baba i tjere që pasha, dhe a i pas dekjes, do më thënë, me e, i cili vdes në vitin 1821 dhe këtë punë e vazhdojnë Abdurrahman Pasha dhe banë një kompleks shumë të madhë, një kompleks me shumë objekte, me nëntë në kula, me dy porta hyrse, porta që sot ne e quajmë portën e Tetovës dhe portën e Luanve, në drejtim të fshatit lërcë dhe portën hyrse. Nëntë kula, kemi tre shtëpi rezidenciale, një sarajtë pashaut, kuzhinën ushtarake ose ose i maretin i cili ka qenë në shërbimet edhe të mysafirve, të njerëzve, të vizitorve, të rastit në atë kohë. Si pas shëhabet, kjo ka lasht rënuar nga sultani për shkake sigurie, ndërsa shumë objekte në të janë ndërtuar nga materialit që është marë nga kjo ka la. Kjo të rënon këtë ka sepse me fermën ose me urdër të sultanit, diku në pjesën e ka fundi pjesës së partë të shekujt në të gjithë ka këtu në këtë kazave, në këtë vilajet rënohen, që për shkak të sigurisë, edhe kanaja veçanërisht në shekullin në, në fillim të shekullit 20 me të madhe rënohet bile bile edhe ka këtu shumë vjedhje të në materialet materiale dhe shumë në qytet shumë ndërtesa rrugë po dhe kisha është në e metodit, është ndërtuar nga, nga, nga materialit ndërtimor që është marrë nga kalaja. Shapë është i bindur se shkashët kryesore për lënjën pazore të kalaja flas janë çështjet pronësore juridike. Ndërim, uh, unë mendoj se uh, edhe institucionet shtetërore, qoftë lokale dhe, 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 dhe qendërore, uh, kanë uh, një neglijenzë ndaj i këti kompleksi uh, të trashëgjimi son kulturore dhe lokal, lokalitetit arkeologjik dhe për fatë të keqë është lënë pas dore, jam theli bindur se njëri prej shkaqeve shumë shum të rëndësishme ose kryesore për lënjën pas dore është edhe qështja ponsore juridike. Si shtë dhjetë ky objekt, ky kompleks, diku në filim të demokracisë në Macedonia është dhe në prontë kishës ortodoxe Macedonase ose i peshkvisë në Tetovë, Uh, unë nuk di në bastë cilit dokumentacion dhe cilit argumentet historike që farë kanë qenë aqit relevante që të jipet, a djetë se një fletore tahrir ose një regjistër të për për popullatën në shekullin 15 për në vitin 1455 që unë e zbulova në arkivin e Stambolit flet për një kala në atë kohë ku ka ekzistuar edhe mesxhit ku ka pasur imam i cili për shërbimet e veta ka marr 14000 akte mujore do të thotë në këtë kompleks para kalas Abdurrahman Pashës ka ekzistuar kala me mesxhit me xhami nga ana tjetër në donat Institucioni Abdurrahman Pashës, vakëfnamje Abdurrahman Pashës, në aspektin juridik, fletë se uh, uh, ky kompleks uh, nëse duhet të ketë do një pronar, është institucioni vakfit ose uh, familja Abdurrahman Pashës. Ky nuk është lokacioni vetëm që është lënë në këtë gjendje, vetëm 50 metra më tutje, njësoj është edhe lokacioni arkeologjik i quajtur hisar në atë lokacion janë gjetur mbetje nga koa ilire ose qyteti o aneumit.